Un saluto a tutti. Ecco la nuova lezione di oggi. Il sogno di Arlecchino. Seguitemi alla lettura per capire meglio. Mondisti nelle zimbre, cultuar mamir. Il carnevale di Viareggio è considerato uno dei più importanti d'Italia ed Europa. Il carnevale di Viareggio si è considerato il più importante d'Italia ed Europa. Non è solo un evento spettacolare e divertente, ma anche espressione di grandi capacità artistiche e organizzative. Nuk është vetëm një event spektakular dhe argëtues, por edhe shprehje e aftësive të mëdha artistike dhe organizative. La sfilata dei carri sul lungomare della cittadina nasce nel 1873. Sfilata e qereve në bregdetin e qytetit lindi në vitin 1873. Quando alcune persone ricche decidono di mascherarsi come forma di protesta contro le tasse, ku disa persona të pasur vendosën të maskoheshin në formë proteste kundër taksave. A partire da questa data, duke u nisur nga kjo datë, la manifestazione si è ripetuta regolarmente ogni anno. Manifestime janë përsëritur rregullisht çdo vit, con una sola interruzione in occasione della Prima Guerra Mondiale, me vetëm një ndërprerje në rastin e luftës së parë botërore. Col tempo, le tecniche artistiche e meccaniche per la costruzione dei carri si sono evolute. Me kalimin e kohës, teknikat artistike dhe mekanike për ndërtimin e qereve kanë evoluar dhe janë bërë më të sofistikuara. Oggi, infatti, grazie alle nuove tecnologie, sot në fakt, falë tecnologjive të reja, è possibile creare movimenti complessi ed effetti scenografici spettacolari. Është mundur të krijohen lëvizje komplekse dhe efekte scenografiche spettacolare. A Viareggio si vedono i carri più maestosi e movimentati del mondo. Në Viareggio shihen qeret më madhështore dhe më të lëvizshme në botë. Generalmente sono ispirati a persone o avvenimenti reali. Zakonisht janë frymzuar nga njerëz dhe ngjarje reale. E raccontano con grande umorismo e ironia dhe tregojnë me humorizëm të madhe ironi la politica, lo sport, lo spettacolo e la cultura contemporanei. Politikën, sportin, spektaklin dhe kulturën bashkohore. Una tradizione che invece si è persa da tempo, një traditë që përkundrazi është zhdukur prej kohësh, e quella dei veglioni di colore. Është ajo e mbrëmjeve me ngjyra, le feste danzati, festat ose balot, in cui gli uomini indossavano lo smoking, ku burrat vishnin smoking, mentre gli abiti delle signore, ndërsa veshjet e zonjave, le decorazioni, i coriandoli e le stelle filanti erano tutti in un unico colore. Dekorimet, shiritat dhe yjet e këputur ishin të gjitha të së njëjtës ngjyrë. Atëherë, çfarë do të më bëni te ky tekst? Mbasi ta keni dëgjuar, lexuar dhe kuptuar, sigurisht mësuar dhe fjalët e reja, do të më plotësoni rubrikën që vjen direkt poshtë tekstit, vero o falso, e vërtet apo false. Dhe më pas, do të më plotësoni pikën 4, të cilën e keni detyrë me shkrim, ku thuhet: devi organizzare con i tuoi amici una festa di carnevale in maschera. Duhet të organizosh me miqët e tu një festë karnevalesh me maska. Manda loro un'email in cui spieghi cosa è necessario fare e dividi i compiti tra i partecipanti. Pra do ndani detyrat si pas pjesëmarrësve në festë. Pra një email të shkurtur ku ti fton miqët e tu në një festë karnevalesh dhe si do të ndani detyrat mes jush. Pas kësaj, mos haroni, ju a kam shkruar edhe më poshtë, tek flita e punës, do të plotësoni që nga faqja 53 deri në faqen 57. Punë të mbarë.